Dursi u përfshi sot nga një moti pa qëndrueshëm, me vranësira të theksuara, shoqëruar me repeshe shiu. Pjesa e dytë e ditës dhe në vijim solli shtim të vranësirave në qytet, sikudo në gjithë vendin, duke u shoqëruar me repesh shiu afat shkurtër, më i dendur në zonat veriore dhe qendrore, duke sjell madje dhe problematika në disa zona. Parashikohet që stabiliteti i atmosferës të nis vetëm në orët e vona të mbrëmjes, kryesisht gjatë natës. Temperaturat e ajrit u ulën lehtë në mëngjes, por mbetën konstante në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 11 deri në 31 gradë Celsius. Era fryti e lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi 35 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në Adriatik dhe Jon dagëllzim deri në 2 pallë.